jemi rikthyer sërisht për të përqendruar tek të tjera zhvillime, kryesisht tek zhvillimet në Kosovë. Janë 15 vite pavarësi që shënoi Kosova dje, me arritje dhe sfida të shumta që shoqërojnë shtetin më të ri të Europës. Ne do të flasim më gjerësisht për këto me gazetarin në Bruksel, Ekrem Krasniqi. Ekrem, përshëndetje. Faleminderit që jemi në këtë komunikim të drejtë për drejtë. Si gjeti ky 15 vjetor Kosovën sa i takon pozicionit të saj në arenën ndërkombëtare? Jo edhe mirë, jo edhe ashtu si që kemi pilur. Arsyet qëndrojnë në atë se qëndrimet e vendet përindimore të vitit kaluar nuk i kemi më në tavolin. Ndaj Kosovës aktualisht është duke zhvilluar një proces i jashtëzakonshëm për të pranuar një marrëveshje epilogu i së cilës është vështirë për t'ju gjetur. Mirë po, si të se tjetë, kjo nuk do të thotë, kjo nuk është arsye që në Kosovë çdo përvjetor të festuar ashtu edhe si duhet. Zoti Krasniqi, nuk e di nëse më dëgjoni. Presidenti serb Aleksandar Vučić po takon në konferencën e sigurisë në Myni pothuajse të gjithë liderët e Perëndimit. Madje ka qenë edhe sekretari Blinken, ai i cili e ka falendëruar për qëndrimin që po mban ndaj Ukrainës, kur dihet në fakt që Serbia nuk i është bashkuar sanksioneve ndaj Rusisë. Pse kjo mbështetje për Vučićin nga Perëndimi? Ajo çfarë është duke ndodhur, sidomos që nga fillimi i luftës së Rusisë kundër Ukrainës, është kjo situatë. Perëndimi, shtetet anëtarë të Bashkimit Evropian, përfshirë këtu edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë për mua në mënyrë naive shpresuar dhe menduar që për të stabilizuar Ballkanin duhet me çdo kusht tentuar kthyer Serbin dhe popullin serb nga Perëndimi. Dhe në këtë kuadër, Vučići është duke luajtur lojën e tij në mënyrë mjaft perfide, e cila me sa unë po shoh, është duke u shitur dal nga dal tek vendet perëndimore, dhe në shkëmbim të shpresës se Serbia do të kthehet dhe do të nga Perëndimi e do t'ja ndërpres marrëdhëniet ashtu si që ka deri sot me Serbinë, do të kemi një të ardhmen më të qetë me më pak mundësi të destabilizimit të rajonit. E krejt kjo po bëhet me kërkesa në shkëmbim të këtyre shpresave, me kërkesa të Serbisë në dënë të Kosovës, do të datë të çështja e sanksioneve të cilat po na quhet, por jo vetëm Kosovës. Qëndrimet e tilla destruktive të Serbisë, cila ajo është duke i bërë për shkak të fuqisë egër të Rusisë, ato janë duke ndodhur me sa vite kanë kaluar edhe po vazhdojnë në Bosnjë, mirë po edhe në Martezi. Për mua është ky një naivitet, sepse nuk është korrekte që për shkak të shpresës së një Serbie ose një popull serb në të ardhme do të kthehet ka Perëndimi, duhet po dashka që Kosovës ti dërgohet një supët e saj, një barë, e cila për mua është jashtë e zakonisht e rrezikshme për të armën e saj për të funksionuar si shtet normal. E kuptoj. Zoti Krasniqi, përpara se të diskutojmë edhe takimin e radhës që do të mbahet mes Vučićit dhe Kurtit në Bruksel, duaj që fillimisht komentojmë një foto. Mendimin e regjisë është publikuar sot nga kryeministri Rama. Është një foto e kryeministrit Rama dhe Albin Kurtit. Janë vërtet kaq të afërt dy kryeministrat me njëri tjetrin sa që shihet në këtë foto? Politikanët, ata që vendosin të hynë në politikë, kanë edhe sensin edhe aktrimit. Kështu që kjo fotografi për mua është... Aktrim nga ana e kujt? Nga të dy. Nga ana e të dy kryeministrave? Nga anë të dy kryeministrave. Edhe pse kryeministri Rama e ka cilësuar vllajin e vogël, kryeministrin Kurti, dhe anasjelltas... Fjalët e politikanëve shkojnë e vijnë shpesh, kështu që po të shikohet substanca e raporteve Kosovë-Shqipëri, jo vetëm me këtë qeveri, po edhe me të kaluar për shembull,
unë nuk kam asë një arsye, apo nuk shoh asë një arsye që dhe besaj busjeshtë të tina për artistave, politika. E kuptoj. Po falin në fjallorin ka që të bëshlirë, po shtu e përceptoj. Zoti Krasniqi, si e shini ju pozicionin e Tiranës në raportet Prishtin-Beograd? Sepse duket në njërë si kur me qëndrimet që mbajmë, jemi shumë të largët. Është në një lojtë strategie kjo që po ndiqet? Nga na e të dyre kërë ministrave të dyja vendeve? Me pytet për qëndrimin e kërë ministrit të Shqipërisë, ka shi Kosovës. Ne në Kosovë kemi pitur një qastje më të shëndosh të qeverive të Shqipërisë, si dhe mos të këtar qeverije aktuale në Shqipërisë. Ne në Kosovë kemi bashkimisht kemi bajtu shpres se për para se të vlasim për forcimin e bashkëpunimit rajonal, këj bashkëpunim duhet të kedhë për bazë një bashkëpunim për shëndosh strukturo, jo të maqitive konferencave dyhen në vitë të mbarë, po bërë nga bashkëpunimi politikë, për nga bashkëpunimi ekonomik, ndërtimi strategjive, planeve, që këto raporte dhe nërgohen në një vetë më të larë, më përmbajtësorë, e pastaj në me një frantë të përbashkët, i qasën një bashkëpunimi të rajonatë. Për fatet që më nuk jam duke parë të pëndohë. E kuptoj. Zoti Krasniqi, të ndalemi pak edhe tek dialogu në Bruxelles. Është njoftuar në fakt për një takim që do të mbaj Kryeministri Kurti me Presidentin Vučić më 27 shkurt. Duhet të presim ndonjë marrëveshje të re nga ky takim? Nga paraqitjet publike të dy udhëheqësve aktivë në Kosovë, pra Kryeministri Kurti dhe Kryetari i Serbisë Vučić, e kam të vështirë të llogarisë se mund pritet një nënshkrim, një marrëveshje. Pse? Sepse qëndrimet publike të Aleksandër Vučićit janë se pari duhet të krijohet ajo që po quhet asociacion, pastaj do të mund të vazhdojmë për gjëra të tjera. Në anën tjetër, kjo kërkesë e cila nuk është vetëm e tij, faktikisht kohët fundit është bërë edhe çështje ndoshta kryesore edhe për Washingtonin dhe qeveritë e vendeve anëtare, nuk shoh se si kryeministri Putin, duke u bazuar në qëndimet edhe të kohët fundit, dhe pse ja kanë filluar të zbuten, se si do të realizohet ky synim i Vučićit dhe i vendeve perëndimore për krijimin e një asociacion, por kryeministri Kurti një ndër kushtet kryesore ka dalë të ato 6 punë, se do të mund të flasim o të bëhet një lloj asocioni me peshë ose përmbajtje. E kuptoj, me që ndalem tek... Kur Serbia do të njëjë të Kosovën. Me që ndalem tek asociacioni, e ka Kosova forcën për të vendosur kushte, i referojmë këtu 6 kushteve të kryeministrit Kurti për ta pranuar asociacionin? Unë mendoj se duhet ta ketë, sa ka këtë duke po aspektin politik jashtë zakonisht të përqarë dhe raportet misë pushtetit dhe opozitës, kjo është diska tjetër se a do të aketë, po unë mendoj se duhet të aketë, sepse tu po flasë për përqentimet e mija. Rëziku që i kanose Kosovës me krijimin e qëfar do lloj asociacioni mbi ligjet aktuale të Kosovës, mendoj është më i madh, ta po thjeshtoj fjalorin. Pa e ka të mundur Prishtina ta refuzoj asociacionin? Ta refuzoj këtë kërkesë të ndërkombëtarëve? E kuptova, më lejoni ta përfundoj. Rreziku i instalimit të një strukture të tillë midis pushtetit qendror dhe midis pushtetit lokal, për mua është më i madh sesa e mira që do të sillte edhe në rastin më ekstrem që Kosova të vijë nga Serbia. Tash, unë tash po lidhem me pyetjen tuaj, nuk jam e sigurt nëse Kosova është në gjendje të bëjë ball presionin jashtëzakonisht jo këtë orë, si do të mos të qeverisë aktuale në SBA edhe atyre të bashkimit evropian. Sepse karrota e antarësimit në bashkimin evropian është duke tingëlluar me vite të tëra asë mënyrë të fuqishme të mendja qytetarë Kosovës, të jetë qytetarë Kosovës, sa që përëndimi ka krijuar një bindje se
shqiptarët e Kosovës do të jenë në gjendje që atë të sakrifikojnë shumë çka, madje edhe funksionimin e shtetit të tyre për shkak të ëndrrës në hyrje të atarsimit në Bashkimin Evropian. Si do ndodhë në të ardhmen, këtë nuk mund të parashikojmë, mirë po këtë dua në mëmenë se për momentin duhet llogaritën edhe kapotën aktuale që jo të thuash shqiptarët e Kosovës, ajo çështje e liberalizimit të vizave. Kështu që momentalisht qytetari kryptar i Kosovës ndodh në një presion të jashtëzakonshëm. Sa do të gjenë gjendje që të bëj ball, po flas jo vetëm për spektrin politik, po edhe shtat Kosovës, unë këtë nuk kam sigurt. Zoti Krasniqi, marrëveshja mbi planin franko-gjerman është një joje de facto, e deklaron edhe qeveria e Kosovës. Por nëse do të bazohemi tek qëndrimet edhe të qeverive të mëparshme, Serbia e ka njohur disa herë de facto Kosovën. Po duket sikur kjo nuk mjafton. Pyetja është pse nuk po arrim tek njohja de jure? Tek njohja de jure nuk po arrim sepse Serbia është këmbullse se nuk do që ta njohë Kosovën. Do thotë, Serbia ka një qëndrim konsistent, dhe se sfar në do, mas një javë, është më në menë që dhe vështirë që të parashikon. Dhe, këtu është ai defekti i presioneve të vendet për endimin dhe i Kosovës. Dhe qenë se Serbia nuk për e donë që të një Kosovën, atër të kërkojmë dhe koncesione të këmë i dëmëtin, kësë Kosova. Kjo është një, për mu është e qudishme, mirë për jo krejtësisht befasi. E kuptoj, në 27 shkurt, zoti Krasniqi, cili duhet jetë prioriteti i kryeministrit Albin Kurti në atë tryez? Prioriteti i kryeministrit Albin Kurti dhe jo të di, edhe i partive opozitare duhet jenë ato që ishin dhe në verë të kaluar. Kosova duhet të insistoj në një marrëveshje me njëjë reciproke. Nëse kjo nuk do ndohë, më mërmendë që nuk do ndohë, atër Kosova nuk do të bëj asë një loj kompromisi të kështë e asasjoni që dhe masë. Duhet... Prapë, unani? Duhet të zhvillohen konsultime me Tiranën, zoti Krasniqi? Më mërmendja se po. Mirë po, sa dhe gjatë jenin këtu konsultime me qërinë aktuale shqiptare, kur ne kemi një raport jo të shëndoshme të së dy qërinë aktuale, fatkesh ndodhë në këtë situatë, sa që Kosova nuk mund të llogarisë në mbështetje politike nga qeveria shqiptare, tash mos dalim të arsyet e mos pajtimeve lidhur me Ballkanin, Afrikën e tjera, mirë po, për fat keq Kosova momentalisht ndodhet vetme. Sepse ndoshta në synimet e saj. Është pikërisht, mund të jetë pikërisht kjo çështje me interes të madh kombëtar që mund t'i bashkojë palët? Mund të jetë ky rasti? Ju keni një pyetje interesante. Ma merr vendja se nuk do të ishte e dëmshme, ndoshta do ishte edhe mirë, që të dy qeverit, pra ajo Kosovës dhe Shqiptare, të ulenin, të bisedojnë, edhe të marrin idetë një i tjetër, se si një front i përbashkët politik, do të ndihmonte të Kosovës në përballimin e këti presion të jashtëzakonshëm. Për shembull, a si do të reagonte, tash po morim shembull, me që sa për një bit një tim jashtë interesante. Çfarë do ndodhte nëse në shkëmbim të kërkesës të Kosovës për Shqipërisë, Shqipëria të thante Serbisë, e dhe gjoni, me qenë se ju nuk jeni të interesuar që të një Kosovë, një tërhiqme nga projekti i Balkani Hapur. Këtë dhe një qëndrim jashtë kërë nëshë interesant, me situata ndoshta më interesante. Jam plotësisht dakord me ju, pra në rast se një front i përbashkët politik Prishtinë-Tiranë, vetëm se do ndihmonte pozicionin e Kosovës përballë presionit për ndihmën e Serbisë për dialogun në Bruxelles. Pra hapi, nëse e kuptova mirë, sepse ka pak edhe probleme me linjën, hapi që ndoshta do t'i bashkonte, do t'ishte tërheqja e Shqipërisë nga Ballkani i Hapur? Pse jo?
pse të mos e sfidojmë Prishtina dhe Tirana së bashku? Të sfidojnë Serbin? Jo, Serbin, mirë po dhe bashkinë Europian dhe Shqiptar. Pse ja? Shqiptar, ne, për shembull, edhe në situatën më të mirë që përmenda pak më herë, sikur Serbia ta njifte Kosovën. Në djenin tuaj është bërë kjo kërkesë, ndoshta edhe informalisht kryeministrit Rama? Jo, jo, ju më provokuat me duaj në këtë moment, kështu që po e marim si merit pyetjes tuaj e merit përgjegjësime. Se jo, idet nuk bëjnë dëmë, varëse si ato trajtohen. Dhe fati tyre se në zëjën të mija rëksia. E kuptoj. Zoti Krasniqi, ju falenderoj për kohën dhe për gjitha informacionet dhe opinionet që ndatë me ne. Ju falenderoj që më marë.